Je, un so do bitri leqe, për këtë recet, mua më duhen qeshko kravez, vezë do mundohen i tje në temperaturën e dhomës, jo të ftohta në frigorifer se nuk bëhet ashtu buka e kekut, më duhen 15 lugë miell, unë të mielli hedhe 2 lugë nëse shte, një pako pluhur për pjekje, edhe 15 lugë sheqer. Unë kështë do të fillojnë a puna, dhe kjo është, unë do bëj një, do sjell në mënyrën time një trileçe të thjeshtë që dhe ekonomike, se trileçja ka pa kosto, kështu që ta provojnë të gjithë. Ja, ne vezët i rram bashkë me sheqerin, kështu që tani do hedhim miellin. Miellin duhet ta hedhim me një kullerse të vogël, me një si të vogël si mund ta themi ne, kështu që nuk do të përdorim mikserin për të përzier miellin me atë, se duhet të marrë ajër. Edhe duhet ta kthejmë nga lart poshtë. Do përdorim një shpatull edhe gjithmonë do ta marrim në pjesën e poshtme, nga poshtë lart që ajo të marrë një sasi ajri. Kështu që mos keni merak fare. Edhe për 2-3 minuta kjo është gati, ne do ta vëmë për të pjekur. Pastaj kjo ju e dini që trileçja bëhet me tre lloj qumshi, po për ekonomike dhe që të se nuk jemi që jemi të gjithë se vetë goxha kosto trileçja, unë po e përdor me qumësh lope. Edhe do ta shikoni ju në vazhdim, edhe kremën e karamelës unë e bëj vetë. Kështu. Ja, kjo është gati tani. Unë kam lyer një tepsi. Ju ndaç që e hithni kështu direkt, unë kam vënë një letër, e kam lyer pak me gjalp. Dhe do ta vë në temperaturë 180 gradë. Po ju nuk mundet, nuk e di në çfarë temperature do ta vini se varet nga furri. Për shembull, në furri im unë atje pjek kekun zakonisht. E pastaj do merrem me panën. Me kremi karamel. Unë tani hodha qumshin e panës pasi që rije, do të arraj dhe gjysmën e lash për të bërë kremin e karamelit. Se duhet që të rije, të alem në frigorifer. Ja dhe kremin pana në e ra me mikser, tani unë do të avë në frigorifer, do vazhdoj me kremin e karameles. Ja tani unë do bëj kremin e karameles, për këtë recet karameli, mua më duhet 7 lugë sheqer, unë nuk e trazoj fare, kur e shikoni që ajo bëhet si karamel, atëre do ta trazoni pak me shpatull dhe do t'i hedhi. Unë e përdor dhe me ujë, po sot do ta bëj me qumshin pana, me krem pasiçërie. Kështu që ju do shikoni në fund, është shumë gjë thjesht. Ja. Unë nuk e trazoj fare. Tani unë do t'i hedh qumshin pana të pasiçërisë. Me kujdes kur hidhni qumshin pana se mos digjeni. Dhe me një zjarë shumë të avashëm, të shi? Edhe mos keni fare problem, se kjo do shkrijet, edhe do dalë një ngjyrë shumë e bukur. Po desheni hidhe një vanile, hidhe një aty është në dëshirën tuaj. Këtu të ta leo 5 minuta, pasaj do ta heqë. Unë nuk përdor ujë me 28 të kjo trileçja. Se neve që jemi jashtë nuk mund të gjejmë dot krem karamele, kështu që unë e bëj vetë. Tani unë do bëj qumshin, se ne unë e thashë në fillim që trileçja bëhet me tre qumshe, po tani do bëjmë një trileçje ekonomike. Unë do marr 4 goda qumshi, vetët e kelja dhe do t'i hedh 10 lugë sheqer brenda. Kështu që pastaj do shkojmë përfundimin. Tani në krem karamele unë hedh një lugë gjalp të freskët, se kjo i jep njerë shumë të mirë trileçes. Aty është në mënyrën tuaj, do t'i... Po unë i hedhë gjithmonë. Kremi karamelin baroj, doli shumë i mirë, tani do t'a lëmë të ftohet, se duhet i ftot. Se na prish pastën që do t'i jedhim lartë. Ja dhe buka e tortës është... E trileçës është bërë, më falni, është bërë shumë e mirë. Ja. Tani unë nuk të tepsi që e bëra, unë nuk të tepsi prapë të hethë qumshin. Kështu që qumshin ishin gati 4 goda dhe është e kilja. Kështu që në masën time, juve, se unë jam pak veta në shpi, ju shikoni njerëzit që kini dhe shtoni masat.
Kështu që unë tani do marr këtë. Këtu. Edhe ktheheni. Edhe lëreni. Ja. Ose ktheheni ose lëreni në këtë mënyrë. Unë tani do hes pastën, kremin që bëra të panës, pastaj do hedh kremin e karamelit dhe shkoni në shikoni përfundimin. Ja dhe kremin e hodhëm lart, tani unë do hedh kremin e karameles. Ja dhe kremin e karameles i hodhëm, tani do hedh pak na kremi pasticeris. Ta bëj pak me formë mbi të. Kjo ishte edhe përfundimi i tri leçes. Mbaruam. Të gjithë ndjekësit që duan të më ndjekin mua hapa sapi, të më ndjekin kanalin tim YouTube Boçja. Faleminderit dhe urdhroni. Kjo ishte tri leçja për sot.